So I hope the first of many times. Very close. I found that the reaction was really. Sir, we come in, we do very. Agenda of the ministry. Do I go first? Okay. Well, thank you. Thank you very much. And I really want to thank Minister Peleshi and General Begay for hosting me today. We had a great discussion about how we will continue to work together to build our readiness and interoperability in support of NATO deterrence objectives. Leon të falenderoj Ministrin Peleshi dhe gjeneralin Bega për mikpritjen e sotme dhe do doja të falenderoj dhe të shpreha dëshirën për të vazhduar me përgatitshmërinë dhe operabilitetin ndërmjet vendeve tona. As Albania has been a staunch NATO ally since 2008, they are a valued security partner, both regionally and globally. Që kur Shqipëria bashkohej NATO-s në vitin 2008, ata kanë qenë një nga aleatët kryesorë si në brenda rajonit dhe jashtë saj. Albania is investing in capabilities to strengthen its readiness and the collective defense of NATO. Shqipëria ka vazhduar me investimet në përgatitjen në NATO. And they are working closely with the U.S. to improve military mobility and to modernize training infrastructure. Dhe po punojnë nga afër me Shtetet e Bashkuara për të rritur mobilitetin e forcave dhe me vendet tjetër NATO. For many years, our militaries have enjoyed a strong partnership, working together in Afghanistan, Kosovo, and Iraq. Prej shumë vitesh, vendet tona kanë punuar së bashku në vende ndryshe si në Afganistan, në Irak apo në Kosovë. And of course, you have a very strong state partnership relationship with the New Jersey National Guard. Dhe sigurisht keni edhe një bashkëpunim të ngushtë me Gardën e New Jersey. While we are still in the planning phases of Defender Europe 21, we expect Albania to have a significant role in this premier training event as one of the key nations hosting activities here in this strategic region of the Balkans and the Black Sea region. Megjithëse jemi në fazat e parë të planifikimit të stërvitjes Defender Europe 21, presim që sigurisht që Shqipëria është një nga vendet kyç në këtë rol, luan rol, sikurse është dhe vendi mikpritës i cili do të presim këtë stërvitje. Thank you again for your very warm hospitality on this visit, and we look forward to many more years of mutual support between our militaries. Faleminderit shumë për mikpritjen dhe shpresojmë të vazhdojmë bashkëpunimin edhe në vitet e ardhshme ndërmjet vendeve tona. Faleminderit gjeneralmajor Jarrard. Më lejoni të shpreh kënaqësinë e veçantë të kem sot në krah gjeneralmajorin në këtë vizitë jashtëzakonshme, e cila bëhet në një periudhë intensive pune e organizimi të stërvitjes më të madhe ushtarake që Shqipëria dhe rajoni kanë mirëpritur ndonjëherë, stërvitjes Defender Europe 21. Thank you, Major General. Let me express my pleasure to have the Major General Jarrard by my side today in this extraordinary visit, which takes place during an intensive period of work and the organization of the largest military exercise that Albania and the region have ever welcomed, the Defender Europe 21 exercise. Është padyshim një nga angazhimet më serioze të ndërmarra nga forcat tona të Armatosura. It is undoubtedly one of the most serious commitments made by our armed forces. I nderuar general, ju siguroj se Shqipëria do të jetë një mikpritës i denjë për forcat e Shtetet Bashkuara, aleatëve dhe partnerëve të cilët do të zbarkojnë këtu në maj të këtij viti. Honorable Major General, I assure that Albania will be a worthy host to the United States forces, allies and partners who will dislocate here in Albania during the month of May. Angazhimi për zhvillimin me sukses të kësaj stërvitje në territorin tonë është jo vetëm një angazhim ushtarak dhe politik, por dhe një moment i rëndësishëm për qytetarët e këtij vendi. The commitment for the successful carry out of this exercise in our territory is not only a military and political commitment, but also an important moment for the citizens of this country. Sot ju shpreh edhe në emër të tyre mirënjohjen dhe dashamirësinë ndaj Shtetet Bashkuara dhe aleatëve të tjerë të NATO-s. Today, on their behalf, I would like to express our gratitude and kindness to the United States and other NATO allies. Ministria e Mbrojtjes ka gjetur mbështetjen e plotë të gjithë strukturave të shtetit shqiptar.
me qëllim realizimin me sukses të stërvitjes Defender Europe 21. The Ministry of Defense has found the full and unconditional support of all structures of the Albanian state, of the Albanian government, in order to successfully execute the Defender Europe 21 exercise. Personeli ushtarak shqiptar prej muajsh tashmë është angazhuar në identifikimin, ndjekjen dhe zbatimin në terren të çdo detyrimi që na lind nga kjo stërvitje. In recent months, the Albanian military personnel has been engaged in identifying, monitoring and implementing on the ground every obligation that arises from this training. Sfida për organizimin e kësaj stërvitje bëhet akoma më e madhe në këtë kohë të vështirë pandemie. Punës dhe angazhimit për të realizuar me sukses çdo detyrë shtohet edhe kujdesi për të mbrojtur shëndetin e trupave dhe të popullatës. The challenge of organizing this exercise becomes even bigger in this difficult time of global pandemic, and the work and commitment to successfully carry out each task is added to the care to protect the health of the troops and population. Kemi rënë dakord që protokollet shëndetësore të mbështeten eksperiencat më të mira të dy vendeve, duke respektuar të gjitha rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për parandalimin e prapjes së virusit COVID-19. We have agreed that the health protocols to be based on the best experiences of our two countries, respecting all the recommendations of the World Health Organization for the prevention and spread of the COVID-19 virus. Pas një dyshim, Shqipëria si vend aleat në NATO ndihet e vlerësuar edhe shumë e nderuar për faktin se është besuar detyra e vendit host nation për një nga stërvitjet më të mëdha ushtarake të Shteteve të Bashkuara nga dishullin e Ballkanit dhe në Europën veriore dhe qendrore. There is no doubt that Albania, as a NATO ally, feels honored and highly valued for being entrusted with the task of hosting nation, as a host nation, for one of the largest US military exercises in the Balkans and North and Central Europe. Shqipëria ka treguar të jetë një vend me politika luajale ndaj Shtetet të Bashkuara, partnerëve në NATO, si dhe çdo vend i fqinj në Ballkan, duke vendosur mbi gjithçka parimin e bashkëjetesës në paqe dhe prosperitet mes popujve tanë. This exercise Albania has shown to be a country with loyal politics to the United States, NATO partners, and every neighboring country in the Balkans, establish above all the principle of coexistence in peace and prosperity between our countries. I nderuar general, jam i bindur se në takimet e mëtejshme me krerët e institucioneve të shtetit shqiptar, do të gjeni konfirmimin më të plot për çfarë unë ju shpreh. Respektin për besimin dhe seriozitetin për ta përmbyllur me sukses këtë angazhim të jashtëzakonshëm për ne. I am convinced that in further meetings with the heads of the institutions of the Albanian state, you will find the complete confirmation of what I expressed to you, the respect and for the trust and seriousness to successfully conclude this extraordinary commitment for us. Më lejoni t'ju falenderoj për ndihmën e pakushtyer tuajën dhe të ekspertëve tuaj. Mirënjohje të thellë vlerësimit që ju i bëni Shqipërisë, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në përzgjedhjen si vend pritës për një stërvitje të përmasave të tilla. Let me thank you for your generous help and of that of your experts. Deep gratitude for the appreciation given to Albania by the United States in the selection as a host country for an exercise of such dimensions. Nuk ka asnjë dyshim se Defender Europe 21 dhe të gjitha aktivitetet e ngjeshura stërvitore të NATO-s në Europë në periudhën maj-qershor 2021 do të sjellin pranë qytetarëve tanë imazhin e një aleance më të fortë dhe më të bashkuar se kur më parë. Faleminderit. There is no doubt that Defender Europe 21 exercise and all the intensive NATO training activities in Europe during the period of May-June 2021 will bring to our citizens the image of a stronger and more united alliance than ever before. Thank you. Thank you.